Përshëndetje dashur miq, u takuam sërish në këtë fundjavë në rrëfimin ton. Sërish do të kemi një tjetër personazh mjaft interesant të ftuar, do të shikojmë foton e tij hapse, do të ndjekim ritualin e përhershëm, do të rikthehemi sërish në studio për ta prezantuar. Ja pra, pikërisht kjo është foto hapse e të ftuarit që ne kemi sot. Të nderuar miq, kam kënaqësi së bashku me ne në studio sot të jetë profesor doktor, ambasador, zoti Bujar Dida. Kënaqësi që ju kemi këtu. Faleminderit edhe për mua, është kënaqësi të jem në studion tuaj. Unë do t'ju thras zoti ambasador. Ju jeni mësuar tashmë? Por kam haruar këtë, do ka ca kohë, do të them që jam mirë me pjesën e arsimit. Jeni shumë mirë aty. Okej, megjithatë keni qenë ambasador, na keni përfaqësuar dënsisht në një shtet si Japonia dhe mbeteni ambasador. Megjithatë do t'ju ngacmojmë kujtimet tuaja sot. Ky format është i tillë. Ne do të bëjmë një rrugtim në jetën tuaj, do t'ju ngacmojmë pikërisht në vitet e para tuaja të fëminisë. Ju keni një lidhje shumë të ngushtë me qytetin e Laçit, por nuk është se e keni origjinën nga Laçi. Jo, jam lindur në Kukës, kam ardhur në Tiranë, sepse aty ishin dhe prindrit, domethënë nga ana e nënës. Pastaj u spostuam në Laç, domethënë si pika e parë, domethënë ishte Laçi ishte një qytet i ri, domethënë nevojat e punësimit, lëvizjes me fjalë me këto. Babai punoi në ndërmarrjen e ndërtimit atje. Nëna punoi si rroba qepse dhe aty u sistemuam, se thosh aty filloi jeta ime në Laç. Në Laç unë shkova në moshën 6 vjeçare. Ndoshta këtu? Jo, aty jam 11 vjeç, është aty është klasa e 5. Edhe nëse shikoni është koha kur shkollat kishin uniform. Po, me përparsen e zezë. Jo, vetëm përparsen e zezë, po më kujtohet edhe ajo pjesë e vështire e përgatites për mjes, ishte ajo dantella, domethënë që duhet ta vendosje domethënë aty. Një veshje unisex, domethënë të themi në atë kohë, pra nuk dallohej. Edhe djemtë dhe vajzat një lloj. Edhe djemtë dhe vajzat domethënë do të kishin edhe pjesën e vendosjes. Se kishit marrë ende shallin e pionierit aty? Jo, si shalli i pionierit vjen më vonë, domethënë ishte me moshë domethënë. Po patjetër. Dhe bile aty ishte përparse si do të ishte, pra përparse e më ndafshit, domethënë duhet ishte një gjë më e rehatshme, sepse nuk para rrudhej, se në bank domethënë gjithmonë do ashtu. Dhe status tregonte edhe pjesa domethënë si ta kishin bërë këtë pjesën e kësaj. Dhe sidomos që ju çunat nuk shpëtonit pa e grisur atë përparsen. I kishte për shkak të lojrave të shumta që bëshin. Po ndonjë gosht tek tukë edhe tek banka. Jo, unë besoj se është pjesa më vështirë e përparsen, nëse ne kthehemi kohës përparse, ishte sepse veshja e përparseve ose përparset e asaj kohe kanë qenë me mbyllje nga mrapa. Pra duhet të mbërtheshin me kopsat nga mrapa. Që gjithmonë do të një asistencë. Patjetër. Ja, këtu jeni më i rritur, keni shallin e pionierit. Këtu vjen pjesa e pionierit. Në fakt është në Durrës, është në kampin e Durrësit. Në kampin e pionierëve. Në kampin e pionierëve të Durrësit. Aty ka qenë një imitimet e para që bëshin atëherë me beton për të imituar strukturat të drurit. Nuk e kuptoj pse ishte nevojë atëherë në atë kohë kishim. Mua më duk në fakt si pem. Atëherë nuk është pem, është tamam strukturë betoni, domethënë që imitohej domethënë në atë kohë. Kur në atë kohë i gjithë kampi, sepse kampi ndodhej në Golem, në zonën e Golemit, dhe unë vërtet e mbaj mend me kënaqësi, ishte një zonë me pisha, me druri origjinale, me këto gjëra të tjera dhe kalonin shumë bukur. Aty është edhe pjesa e shallit që ishte pjesë e domosdoshme. Patjetër që po. Mbetemi pak tek qyteti i Laçit. Është një qytet i cili u formosoi në një farë mënyrë. Ai është qyteti që ju rriti. Aty në fakt fillon është 8 vjeçarja, është shkolla e mesme dhe për gjithkohën dhe që isha në shkollën e lartë, përsëri isha në Laç. Pasi mbarova, përsëri kthimi ishte në Laç, pra punova. Jeni lidhur ngushtë pra me qytetin e Laçit. E fillova si inxhinier, derisa më në fund isha edhe drejtor. Këtu përsëri janë foto nga Laçi me një shokun tim të ngushtë, me agrondashin kur ishim, domethënë tek Laçi akoma s'kishte filluar në atë kohë të bëj mall, pra ishte vazhdonte akoma të ishte qyteza. Kishte filluar ndërtimi i uzinës. Jemi në 8 vjeçare dhe pjesa që ne jemi aty është akoma Laç, pjesa sipër rrugës, që ishte rruga nacionale atëherë. Që kalonte po. Lidhte veriun pra me Shqipërinë e Mesme. Ndërkohë, kishte filluar ndërtimi i superfosfatit në atë kohë? Uzina e superfosfatit ka filluar në 67-ën. Kështu që uzina kishte filluar, pra ti themi pjesa e bazave, pjesa e ndërtimit të uzinës superfosfatit dhe acidit numër 1 ishin në atë kohë.
domthon kanë qenë në periudhë ndërtimi, sepse ndërtimi filloi në 67-ën, vendosja në punë erdhi diçka pas 2-3 vitesh më pas. Qartë. Ju si fëmijë ishit kurioz, shkonit afroheshit pranë uzinës, luanit atje diku rrotull, apo në atë kohë nuk ju kurozonte? Unë kisha babain, domthonjë që punonte tek ndërmarrja e ndërtimit në NI, thonë atëherë, ndërmarrja e ndërtimeve industriale për akronimet, se jemi mësuar akronimet sot që i përmendim, po edhe në atë kohë përmendeshin si akronime. Dhe aty fillimisht unë kam parë për herë të parë maketi boje, me copsat e drurit, pra ishte imitimi i parë që i bëhej, se do bëhej inaugurimi para me këto gjërat e tjera, dhe plus që punoheshin para fabrikatet për derdhjet e betonit ose për konstruksionet që bëheshin në këtë uzinë. Duke një gjë gjigante për një fëmijë. Shumë e madhe ishte shumë interesante dhe të them të drejtën dhe nuk e mendoja që unë do të kaloja gati 9 vitet të tjera të jetës time aty. Sot kur e shoh domethënë në këtë gjendje që është e brektisur, them domethënë përse. Qartë. Flasim pak për jetën e atyre viteve në qytetin e Laçit. Ishte një qytet e cila u bë më shumë me inxhinier, me njerëz të ardhur nga qytete të tjera, të cilët duhet ta rindërtonin atë qytet. Laçi në kohën më të mirë që më pajmend unë, pra domethënë kur kuptoja edhe nga statistikat, nga numrat, apo pra i themi është pjesa ku jam në universitet, ishte diku ke 12.000 banorë. Dhe në 12.000 banorë ishim pjesa më e zgjedhur, qoftë kur vinten ke pjesa e profesionistëve, sepse ke gjithë zanatet, atëherë klasifikoheshin deri ke kategoria 7. Pra të gjithë ata që kishin kategorinë 7, që ishin specialistë, domethënë mirëfillt të mjeshtra të punës tyre. Pastaj më tej ishin grupi inxhinierëve, ekonomistëve, dhe po të shohim edhe sot në Tiranë, ka mjaft nga ajo bazë që vinin nga Laçi. Këtu është në një nga pallatet i rritur, është përsëri pjesa e gjimnazit, jam në gjimnaz këtu, dhe këtu bile isha dhe komshi me një kolegon tuaj që punon këtu, gazetarin Dëshor Kaloçi, dhe fotoja është një foto më e bërë në balkon, dhe ishte ke provat e aparatit fotografik, kisha aparat fotografik, në atë kohë domosdoshmë ishte një çike e vështirë. E rrallë ishte, po. Do ta merrje me shumë cikleta, autorizime, gjithë gjërat e tjera. Jo çdo kush mund ta kishte. Dhe pasi të merrja aparatin nuk kishte filmin. Fatmirësisht prej prindërve, domethënë mi mundsonin këto lloj kërkesash që kisha unë, kërkesa prej triu, dhe i bënim. Edhe të dukej vetja pak më ndryshe se shokët? Padyshim që të dukej dhe nuk është se ishim edhe perfektët fare. Ja, shikoja ajo foto aty, ti themi me rregulloren e shkollës, edhe sot në gjimnaz nuk duhet pish pije alkolike. Jemi me të gjitha gjërat, pije alkolike, cigare. Mosha patjetër që do t'i bëj ato. Por të gjitha këto ishin sporadike, ti themi, ishte kjo pjesa e gradës lirisë, e cila, bëhej në një moment, në një ashtu, pastaj mbyllej maq, nuk është se vazhdonte. Pra nuk është se kishe një vazhdim të këtij lloji ushtrimi edhe në mjediset e shkollës apo në gjërat e tjera. Megjithatë, atmosfera atij qyteti, do doja dija marrëdhënien midis njerëzve, sepse thamë edhe njerëz ishin të ardhur nga qytete të ndryshme të Shqipërisë. Ishin të ardhur nga qytete të ndryshme, por pati një lidhje, një kohezion ndërmjet këtyre njerëzve. Sot vazhdojnë akoma të jenë të lidhur, gjithmonë kjo pjesa, domethënë kemi qenë në Laç bashkë, apo ka shërbyer dhe kështu si ti themi si një vazhdimësi e kësaj lidhje. Në ishin vërtet njerëz që këtu për shembull jam përsëri në një foto tjetër, fillon shkolla e lartë, Ilir Seseri, shoku im i ngushtë, tashma nuk ndodhet këtu, edhe emigroi si shumë të tjerë, inxhinier elektrik, i shkëlqyer. Dhe këtu kemi dalë ke pjesa e bulevardit të Laçit. Laçi ishte vend me shëtitore, domethënë siç ishte bulevardi i Tiranës më bëj aty. Ndërsa padyshim këtu fillon edhe pjesa e aksionit, siç e shikoni është viti 77, domethënë fillojnë pjesa e aksioneve. Tash më shalli pionierit është zëvendësuar nga shalli aksionistit. Është me shallin e aksionit. Dhe këtu ku keni qenë në aksion? Atëherë në pjesën që bëm në aksion, ne patëm pjesën e qafës thënës para se të shkosh, domethënë në pjesën këtej, para se të shkosh në Pogradec. Ishte tamam në fillimet të tunelit, ku çpon tuneli i Hekurullës për të dalë më tan,
quaj Urak vëndi dhe aty ishte edhe aksioni. Keni kontribuar aty. Këtu është klasa ime, pra, është po kjo klasë që ne kemi qenë dhe në aksion atje, ne kemi pasi fatë të mrekullueshëm si klasë në gjimnaz, profesori që kishim ne, Ylli Gjakollari, ishte më shumë se sa kujdestar për ne. Nga i kemi mësu shumë gjëra që kur i zbatuam, pastaj na krijuan lehtësirë, na përgatiti për jetën. Patjetër. Shokët dhe shoqet tuaja të klasës, që ne po i shikojmë pak a shumë aty, të tërë janë bërë dikush sot, besoj. Sepse shkolla ka qenë me kërkesa goxha të mëdha. Shumica janë bërë dikush, po megjithatë edhe një pjesë tjetër edhe kanë lëvizur. Unë do ta quaj që këtë pjesën e lëvizjes, nuk do të dalë ke pjesa e emigracionit per se, sepse një pjesë e lëvizjes erdhe dhe pas asaj domethënë që ti ishe një vend i mbyllur. Dhe pjesa e lëvizjes nuk do ta shikoja vetëm tek brainwashi, dakor, është edhe një dëshirë normale për të lëvizur. Patjetër. Unë për shembull jam këtu edhe do besoj do vazhdoj do të jem këtu sepse jo për një mos flasim tash me termat e patriotizmit, por e kam plotësuar më sa duket atë pjesën e ngopjes. Nuk e ndjeni më të nevojshme që të rini jashtë këtij. Por dikush tjetër domosdoshmë padyshim që duke qenë i mbyllur, ti themi, do provoj edhe një eksperiencë. Është një lloj kërkese e brendshme. Është pjesë normale. Patjetër që po. Ndërkohë, në shkollë, cilët ishin lëndët që ju pëlqenin më shumë? Ishit më shumë i prirur tek lëndët shkencore apo tek lëndët shoqërore? Ju pëlqente sporti? Biologjia ka pas pjesën primare tek unë, vinte kimia. Pastaj ishin fizika dhe matematika. Pra ishte tek eksakte. Isha ke pjesa eksakte. Nuk besoj që kam qenë tipi i shkencave shoqërore, megjithatë më është dash të deputoj tek pjesa shoqërore pastaj. Nuk shpëtoni dot pa letërsinë, absolutisht, nuk kishit ku shkonit? Letërsinë e kemi pas fat, sepse kemi pas pedagogët që na jepnin atë letërsinë, kanë qenë vërtet shumë të mira. Zysh Natasha, se zysh për përdor termin që i thoshim në atëherë, zysh mjaftoria, Kerej, për shumë e shoqja Rushdi Kerejt, kompozitorit, ishin vërtet shumë kërkuese në atë kohë dhe më besoni sot, unë kur futëm në auditor dhe ndonjëherë duhet përmend ndonjë model, për shumë Zhveku, nuk është se e njohin studentët, edhe them që dal nga koha ime dhe them, po përse nuk duhet ta njohin, nuk po flas për pjesën klasike. Qartë. Me këtë. Kështu ju them që është vërtet një formim i kompletuar që na dha shkolla në atë kohë. Na ndihmoi të jemi të flasim si thosh edhe për pjesën e shprehjes, edhe për pjesën e formimit që ne morëm pastaj më tutje secili nga ne. Patjetër. Po ju si djem, ndoshta pak më shumë se vajzat u tërhiqnin edhe sportet. Formimi në gjimnaz ka qenë i tillë, ne kemi qenë dhe pjesa e klasës sportive. Klasave sportive. Kështu që në atë kohë ishte padyshim kjo pjesa e angazhimit, dikush me futbollin, dikush me basketbollin. Unë kam pas nga këto të dyja, isha pjesë e grupit, por kam pas qitjen. Në gjimnaz kam qenë edhe pjesë e ekipit të qitjes, ka qenë ekipi i Kastriotit, dhe me pjesën e qitjes isha pjesë e që më përqenë. Jeni angazhuar pra me qitjen? Me qitjen. Është sport pak më kërkon më shumë precizion, si duket nga që ishit edhe tek shkencat eksakte, ishit më... Në ndihmoj më shumë edhe në zbor, pastaj për dalë faqe bardhë. I merrni të gjitha vjeta, besoj. Po, jo, ndikoj edhe për grupin, domethënë që të bëje qitjen me perfeksion. Ju shkonit të qelloni edhe për shokut, edhe për shoqet, apo? E kemi bërë një herë edhe atë gjë, domethënë. Nuk ka se si ndodh ndryshe. Sidomos kur ishin qitjet në grup, domethënë mbaj mend po tregoj një rast që qitja bëj, kemi qenë po ky grup të shkolle, pra që se ishim në gjimnaz që bënim ato, po kritikoheshim shumë se pedagogun tonë Yllin e akuzonin për liberal, gjë që në fakt nuk është e vërtetë, ishte pedagogu i mirëfill në kuptimin që na bënte të krijonim pjesën e masës, megjithatë te kjo qitje ai më vendosi mua, domthon shumicën e fishekëve se kisha mitraillozin, dhe unë ndalova atë avionin, domthon që ishte një avion me rrotullues, unë i gjuajta të gjithë nga që kisha edhe nishanit të themi dhe e prisha të themi, qitja u mbyll për atë ditë. Nuk ishte më qitje, sepse nuk ishte më objektiv ku qëlloj. Nuk ishte më objektiv ku qëlloj. U prish objektivi. Shumë bukur. Ndërkohë kur ishit në shkollë të mesme, e kishit bërë një lloj plani me mendjen tuaj se ku do të kërkonit për të shkuar në fakultet? Kishit një lloj dëshire tuajën? Kishim, sepse ja po ta shikojmë këtu, jemi në Shkodër. Në Shkodër
ne vizitonim aty dhe pjesën e universitetit, shikonim pra pedagogët në atë kohë na krijonin mundësi të shikonim vende të ndryshme, ta zhvillonim imagjinatën tonë, çfarë do bëheshim më tutje, dhe kështu vazhdonte kjo gjë. Pra lëviznim shkolla vetë të krijonte atë mundësitë e këtyre ekskursioneve, gjërave me këto me radhë. Meqense jemi edhe në situatë tërmeti këtu, në një Mos më thoni që keni koinciduar në tërmetin e Shkodrës. Jo, domethënë nuk kam foto kur ne kemi vizitu Vlorën dhe tërmeti atëherë i asaj kohe 79-ës që ishte, ne na zuri në Fier, domethënë në rrugën që po vizitonim dhe ne menduam kishim një trup madh domethënë në klasë, menduam është ai që po lund me gomat e autobusit. E keni ndjerë në autobus për tërmetin. Okej, domethënë pas keni një lloj marrëdhënie të çuditshme me tërmetin, sepse edhe kur keni shkuar ambasador, keni shkuar pikërisht në vendin e tërmeteve, por ne do të flasim më pas. Nuk e di. Këtu një tjetër foto shumë e bukur. Këtu është familja dhe është familja në kohën kur unë edhe jam fejuar. Fillojmë domethënë me vllajin e fejuar ai me bashortja sot, Rekoja, nëna, Idajeti, babai Saxhiti dhe jam edhe unë që e mbyll këtu në fund fare, domethënë. Një nga ato fotot familjare domethënë që bëheshin, nga shishet e dy duket është edhe sebepi i fejesës. Dhe vijojnë po këto foto. Nëna është shumë e kënaqur që një mama që s'pati vajzë, por që erdhi nusja. Dhe duket që është e kënaqur. Pati një marrëdhënie shumë të tillë domethënë, si nën dhe vajzë, sepse nuk jeton, na la vjet. Dhe këtë marrëdhënie kishin ndërmjet tyre. U emocionuat? Absolutisht që marrëdhënia me nënën është shumë e veçantë për të gjithë. Absolutisht, por kujtimi në fakt dhe mirësia që jo kalon tek ju, absolutisht do t'ju ndjek gjithë jetën. Okej, një tjetër foto do t'na ndjek, do ta ndrojmë pak se atmosferën. Për lotën edhe ambasadorët. Është mos e normale, jemi njerëz dhe shumë e bukur në fakt kur përlotemi. Megjithatë, unë thash, ju e kishit parashikuar paksa në mendjen tuaj se çfarë dege do të zgjidhnit në shkollën e lartë. Kur aplikova, aplikimet e mia në fakt ishin për elektronik, elektrike dhe mjekësi, as pak për kimin industriale. Dhe në fakt, kur shkoja në Krujë, domethënë edhe në Krujë merrej domethënë pjesa e letrave, pasi të kishte dalë në ftimi. Sepse nga qyteti i Krujës apo? Vareshim nga qyteti i Krujës. Dhe pasi doli ky njoftim dhe ne shkon të marrim, se ishte një letër vendosje, aty pash që ishte ndryshuar dhe i kishte shku në kimi industriale. Si u ndjet? Fati, nuk u ndjeva mirë, sepse mjekësinë e doja, domethënë, se çfarë biologjinë kisha, do kisha qenë një kirurg i mirë, besoj, më pëlqente domethënë ajo gjë. Megjithatë, kimia industriale më tërhoqi pastaj për një herë. Me kiminë industriale pata një marrëdhënie shumë të mirë, edhe për faktin që në kohën që unë fillova me kiminë industriale, sapo kishte filluar 5 vjeçarit e kimia industriale. Dhe me 5 vjeçarin në kimi industriale ne dilnim kimist teknolog dhe ideja ishte edhe të ndryshojë edhe terminologjia të quaj inxhinier kimist. Nuk e kam qartë përse nuk përfundoi ndonjëherë kjo lloj gjëje, por ke ky cikël mbetëm, pra ishim ke 5 vjeçi. Këtu jam gjatë kohës që vllai është rritur, jemi në Laçëm, fakt domethënë tek fusha e stacionit të vjetër të trenit me shokun tim të universitetit, Dritan Siliqin, djali Lazar Siliqit, dhe kemi dalë aty një foto, unë kam qenë duke i përcjell, domethënë. Shkolla e lartë na dha edhe këtë marrëdhënie tjetër, domethënë, vizitonim njëri tjetrin, qëndronim tek njëri tjetri. Në fakt, unë në Tiranë e kisha shtëpinë time sepse kisha gjyshem, pra unë kaloja në atë kohë e shtuna ka qenë pjesë shkolle, po domethënë kaloja ti themi fundjavat domethënë në Tiranë. Tek gjyshja. Absolutisht. Një tjetër foto shumë interesante kjo këtu. Po besoj që është shumë vite më vonë. Jo, është përsëri përket kohës kur unë jam në universitet. Me reagojimi vetëm kanë qenë pjesa e librave, doja këndin tim. Aty studionit. Po dhe duhet të kesh parasysh të krijosh këndin tënd në një mjedis, një dhomë i kuzhinë. Pra, një dhomë ishte ndarë në 2 pjesë. Jo me këto ndarjet moderne që kemi sot, o as me këto ndarjet me improvizuar, një ndarje improvizuar. Me perde. Ndoshta e ndante perdi apo koltuku apo diçka e tillë. Ja, sërish pamje nga superfosfati. Përsëri vazhdo me pamjet nga Laçi, është pikërisht pjesa e përpunimit të lëndës parë, sepse unë këto i kam të ka marrë fund, problemi është edhe tashmë
përveç se ka marrë fund është edhe problem ekologjik në kuptimin edhe të dëmtimit të njerëzve atje dhe gjeneron një ndotje e cila nuk është në atë grad që ne e konsiderojmë domethënë nga ndotjet e tjera, por në fund të fundit ka një pyetje, çfarë do ndodhi me ato xhaqet e larta me tronditjet sismike nëse dikush do të ndërtojë aty afër, apo nëse dikush ka pas disa emisione të tjera që dikush ka lënë dhe jetën aty për nxjerrë hekur apo në gjë tjetër. Në këtë rast unë them që këto, meqense shkon deri te kjo pjesë që nuk rivitalizohen, padyshim që duhet të konservohen deri në një prishje tjetër apo të ketë një mas tjetër. Ka ndonjë mundësi rivitalizimi? Rivitalizimi në këtë fazë që kjo ka shkuar nuk ka. Rivitalizimi në këtë fazë që kjo ka shkuar. Pra, nuk mbetet gjë tjetër vetëm që ato të shëmben. Mbetet që ato të shëmben, por shëmbja nuk ke pse ta bësh në mënyrë imediate, pra të shpenzosh tash, por duhet ta kufizosh një zonë që nuk duhet futur njerëz dhe pastaj do ta shëmbësh kur ti vërtet do ta shëmbësh që të bësh një gjë tjetër. Qartë. Pra, edhe kjo quhet një lloj konservimi. Pra nuk është puna, nuk mbrohemi vetëm duke e shëmbur sepse është e rrezikshme. Nëse ajo është e rrezikshme, por rrezikun ti e parandalon duke mos u futur, edhe kjo është një dhe duke qëndruar larg asaj zone, sepse jemi bërë tashmë pjesë të tërmeteve pa ndar. Jo vetëm kjo, po unë them që domethënë zonat të tilla që janë të braktisura në këtë lloj forme në mjediset e tyre krijojnë lloj-lloj gjërash, domethënë, është një mjedis i pakontrolluar të shprehemi kështu. Mbase një pastrej do të donte të sërhojë dhe nuk e di çfarë risku e pret. Edhe kjo është përsëri një problem. Do doja t'ju ngasmaj sërish tek vitet tuaja të fakultetit. Shokët, pedagogët, keni pasur fatin ndoshta që keni pasur pedagog me emra shumë të mirë, që ndoshta duke bërë një lloj krahasimi me sot, ndoshta i mungon ai lloj pedagogu auditorit sot. Pak përpara se të futesh në emision tek ju, do të thoja që pa kaluar tek pjesa e kritikave të arsimit, padyshim arsimi nuk është pjesa e përsosur, po ta krahasoj arsimin e dikush me arsimin e sotëm, unë do të them një gjë, domethënë, edhe atëherë, edhe tani, sipas që shpërndarjen në shkencë përdorim një shpërndarje të Boltzmannit, domethënë është një shpërndarje statistikore, do kesh ata që janë më të mirët, të mirët, ata që janë mesatarët, ata që duan një diplomë, dhe mos harroni kjo gjë ka qenë atëherë. Në atë kohë ndjej më pak ky lloj efekti, për arsye sepse ishte e planifikuar. Nëse flasim për planifikuar, atëherë kjo shtresa që merr vetëm një diplomë, si e planifikuar nuk ishte shumë e madhe. Sot, shtresa që merr vetëm një diplomë, që s'dihet për çfarë do ta përdori, padyshim që është rritur sepse nuk është se ke një kompeticion, domethënë për këtë. Dhe kjo bën që ti të kesh një lloj zhurme të shikë arsimin në drejtim të cilësisë arsimit. Padyshim mjetet e teknikat e sotme arrin që tek arsimi i sotëm të krahasohen me arsimin e dikurshëm, duke u barazuar, duke e kaluar, padyshim edhe sot unë nuk po të them që kemi mbetur mrapa, kemi jetur. Në atë kohë kishim një formim më të, ti themi, më të përgjithshëm dhe që specializohej pastaj më tutje kur ti bëje masterin apo doktoraturën. Sot ti ke një formim, sepse dekat janë ndarë shumë, ke një formim më specifik, të cilin pastaj tenton ta bësh më specifik më tutje. Padyshim që arsimin ne mund të bëjmë më shumë, mungojnë padyshim edhe ato pedagogët e asaj shkolle. Mos harrojmë ishte sistemi anglosakson, sot ke sistemin e Bolonjës, ne akoma vazhdojmë të kemi efektet e, për shumë po çovësh dhe në sistemin e grantave dhe titujve shkencor, përsëri ne synojmë tek uni, pra sa libra ke bërë vet, sa artikuj ke bërë vet vetëm autori i parë, me to kur po të shohësh literatura e sotme botërore, grupi autorëve, bashkautorëve, zë nga herë dhe gjysmë faqe. Patjetër. Sepse ideja është ke bashkëpunimi. Bashkëpunimi padyshim nuk e zbeh meritën, e përforcon meritën. Sidomos në shkencë nuk mund të jesh i vetëm. Do të them që diskutimi në këtë drejtim është mjaft kompleks. Në Universitetin Politeknik, po flas me qenë se unë jam aty, kemi padyshim një bazë të mirë. Pjesa e kohës do më përfshi dhe mu të dalim në pension. Pra është si dush ke pjesa e fashë dhe padyshim që do vizë mësimi me pedagogët e rritë. Patjetër që po. Patjetër, por nuk e di, e krahasoni veten tuaj ndonjëherë me ish pedagogët tuaj?
Kam punuar me ta, njërin nga ta për shumë kam pas fatin që ai më përgatitit ta zëvendësoja të Eduard Plasari. Libri i parë, domethënë që unë kam bërë atëherë për reaktorët kimik, vjen pikërisht është kontributi më i madh i asaj pune. Unë kam shfrytzuar punën e tij, domethënë me mirëdashjen e profesorit, i cili nguli këmbë që do ta botoja si libër, se punonin bashkë. Vetë ai u largua në Francë dhe unë vazhdova me reaktorët kimik. Pas kësaj kjo bëri që unë të lëviz në Japoni me studimet pas universitare, ku bërë dhe një doktoraturë të dytë, se të parën e kisha në universitetin këtu, Universiteti i Tiranës quajnë atë kohë, dhe kjo më dha si të shtytje domethënë për të bërë librin e vet. Në fakt, dy librat e tjerë i përkasin periudhës tash pasi jam kthyer, unë u ktheva në 2015 dhe rifillova në universitet. Do ndalemi pak më gjatë në fakt tek Japonia. Fizike i përkasin pikërisht domethënë kësaj periudhe. Po do doja ndaleshim pak më gjatë tek Japonia, duke filluar qoftë nga studimet tuaja, më të thelluara që keni bërë atje, qoftë tek puna juaj si ambasador, jo pak vite që keni qëndruar atje. Do doja edhe atje një krahasim të shkurtër. Ju edhe këtu specializuat, bët doktoraturë, por edhe në Japoni shkuat u specializuat, akoma më tej. Bëra PhD-n bëra atje. Është një lloj doktorature shkallës më të lartë, nëse mund të themi kështu. Ata e përdorin për akademike, dhe unë në atë kohë atë gjë mora vesh, atëherë në atë kohë. Ku ndryshon? Në fakt po të them një gjë, domethënë që pikërisht kjo pjesa e sistemit anglosakson, nga i cili erdha unë, si thoshte ku vime përpara, jo i Bologna, se Bologna ka akoma fazën e implementimit, të themi. Bëri këtë gjë që në Japoni unë të ndjeja veten të barabartë, si thosh me ata që shkova aty. Dhe për i vërtetës, ke departamenti që unë punova, ishin departament i termodinamikës, ku ke inxhinier mekanik, inxhinier të fushave të tjera, dhe futesh edhe unë aty, të cilët kombinohen bashkë dhe modeluam një lloj gjë që quhet pa dyshim pjesa e kulturës. Ishte pjesë e studimeve universitare, pra kur ne dilnim si thosh për të bërë vizita në vende të ndryshme, pa dyshim për të krijonim këtë pjesën e kulturës. Gjithsesi mbetemi sërish tek arsimi në Japoni. Dhe thash aty një punim i cili tashmë është i aprovuar dhe është vendosur në punë atje, ishte një turbina gaz kimike që quhet, që rrit efikasitetin e punës të prodhimit me të. Dhe ishim kompetitiv, domethënë, aty ishim pjesë e asaj gjë. Pra, dhe këtë gjë tash e shoh edhe me brezin tjetër të studentëve që kanë shkuar në Japoni, se pata fatin të isha edhe konsulli i përgjithshëm i Japonisë këtu për një periudhë 9 vjeçare, dhe përgjithsisht ata që kanë shkuar në Japoni. Janë integru sepse sistemi arsimor që kanë pasu, ka qenë i tillë që i ka lejuar i ka ndihmuar në integrim. Këtë gjë do të thoja, domethënë si konkluzion. Ne do të bëjmë një shkëputje publicitare dhe do të vijojmë sërish në rrëftimin tuaj. Faleminderit. Publicitet. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, nderuar miq, sot jam ambasadorin pikërisht në momentet që ju tashmë jeni bërë pjesë e Japonisë, nëse mund të themi kështu. Studimet tuaja dhe besoj kjo foto është kur ju jeni bërë ambasador. Sa po kam marrë detyrën dhe po udhtoj domethënë për në Japoni, kjo është ndalesa që bëra në Itali, u prita nga ambasadori Ando, sepse Italia mbulonte, pra ambasada japoneze në Itali mbulonte në atë kohë Shqipërinë, dhe më priti në rezidencën e vet, mbas dite kam fluturuar, kemi pasur një drek, domethënë pritje aty. Dhe në Japoni unë shkoja pas 9 vitesh, si thosh, kisha bërë gati 5 vite studime pas universitare. Kur u ktheva isha gati 9 vite e gjysmë konsulli i përgjithshëm i Japonisë këtu. Kisha disa vite, domethënë që nga qeveritë ndryshme isha propozuar, domethënë për detyrën e ambasadorit, cilën e pranova një çik me vështirësi sepse shkëputja nga pjesa e jetës universitare, tash duke pasur 2 doktoratura, duke pasur 17 vite të dedikuara në kërkim shkencor, ishte një çik e vështirë. Kështu që në atë kohë pastaj u thyva ti themi dhe vendosa të shkoj për Japoninë. Në momentin që ju emëruan ambasador, vizitoja domethënë her pas here Japoninë në kohën që isha si konsull.
fotoja që ishte pak më përpara, unë paraqita kredencialet, ndërsa te kjo foto këtu është një takim me kryeministrin Naito Kan, është në vitin 2011, është pas tërmetit të Japonisë, në fakt dhe është një takim që ai bën me ambasadorët, që se shikoni veshja është informale, të vinte nga me shkres nga ministria, mos përdorësh. Jo takim zyrtar, pra nëse do të thoshim kështu. Ishte një për të biseduar, sepse ambasadori jonë ishte më i ngrohtë, duke hequr ato rregullat. Nëse këtu është me kryeministrin që është dhe aktual, në një nga takimet që ne bënim, që quhej në Garden Party, ishte një mjedis ku takosh edhe me perandorin edhe me kryeministrin, janë në mjediset perandorake, Këtu është një takim me një ish kryeministër tjetër, i cilësuar edhe si peshkaqeni politikës në kuptimin e mirë, domethënë që kanë ato një nga kryeministrat ish kryeministrat i cili vazhdon akoma të luajë edhe rolin kryesor në partinë demokratike që kanë ata. Pra një nga ato personalitete i cili ka shumë pesh në politikën japoneze. Tashi është edhe ke lojrat olimpike. Nëse këtu është kryeministri tjetër, e përbashkëta që kemi me këtë Hatoyama, me këtë kryeministër ishte që të dy ishim inxhinier kimist. Kishte një profesion. Nuk e di. Dhe foto e ka qenë realizuar pikërisht në atë kohë që ne kishim diskutuar një çik edhe për përputhjen tonë profesionale. Këtu është një takim tjetër, përsëri në një takim tjetër të radhës që bënim, sepse siç e shikoni, kryeministri Abe është një kryeministër mjaft jetëgjatë, Partia Liberal Demokratë, se të është në Japoni, është goxha e stabilizuar, është edhe me mjaft, i themi, kernel politik. Tu është në kohën kur unë kam qenë konsul i përgjithshëm, ministri financave atëherë, Arben Malej, nga Banka Botërore drejtori Muhamet, edhe unë isha për fondet, si të shkoja përfaqësuesi i Japonisë, kur jepeshin fondet PhD grant. Qartë. Nuk e di, keni pasur ndonjëherë fati takoni perandorin në atë kohë në Japoni? Perandorin e kam takuar, është procedurë, jo vetëm jemi takuar disa herë, po edhe kemi drekuar, si procedurë, si protokoll. Është një çik kështu, duke sikur është, kur thua fjalën perandor, duke sikur është paksa figurë e lartë, do të ke një lloj muri përpara. Ishte kështu realisht apo thjesht të krijuar ideja? Pata fatin të njoh perandorin që abdikoi dhe çiftin perandorak të ri në plot aktivitetet që ne patëm së bashku. Dhe duke pasur parasysh edhe një tjetër kulturë dhe ne na duket pak sa çuditshme. Njerëz shumë të afër, siç po bisedojnë bashk, unë kam biseduar me perandorin, pra protokolli të lejon këtë gjë, ke një bisedë 8-8, e keme një minutazh të caktuar, shumë i interesuar, shumë komunikues, të duket, po të shikosh filmin Samurai është një gjë tjetër, dhe kur takohesh është një gjë tjetër. Pra, bile dhe vetë pjesa e abdikimit, apo pjesa e ndryshimit që këta bën tek ligji për zëvendësimin e perandorit, ka reflektuar pikërisht këtë mentalitet të Japonisë, tashi që perandorin e kanë zbritur nga ai lloj piedestali, po që në fakt e kanë zbritur dhe ata vetën. Figura perandorake, apo çifti perandorak në Japoni është shumë i dashur, nuk janë të kritikueshëm, jo se nuk janë të kritikueshëm me ligje, po domthon populli i do, nuk kanë se çfarë ta kritikojnë. Jo, du të them, pra, si thosh, janë një figurë vërtet bashkimi kombëtar. Po ti shikosh japonezët për shkakun mund të bëjnë debat për politikën, mund të bëjnë, por nuk bëjnë debat për perandorin. Po sepse dhe vetë mënyra e qasjes që ka bërë familja perandorake ka qenë e tillë, ose më saktë që pas luftës së dytë botërore, qasja ka qenë e tillë, domethënë që është si figurë bashkuese e popullit. Ka një lloj ngjashmërie me familjen mbretërore britanike, ndryshojnë? Besoj që kanë diferencat e tyre, pa hequr ngjashmëritë, por kanë diferencat e tyre. Për shembull, unë jam surprizuar shpesh antarët familjes perandorak, këtu është ke dorëzimi letrave kredenciale me perandorin. Kam vënë re këtë gjë, qarkullimi i familjes perandorake në rrugë s'ka pas një diferencë me makinën time, domethënë që pra nuk ishte në një makinë tjetër. Vetëm një makinë shoqëruese, pa sirenat, pa ndonjë gjë tjetër, domethënë një kalim, një pasazh domethënë normal, domethënë i qetë. Dhe
që në momente kur ata donën të bëshin dhe publik, hapin dhe të përshëndesin. Këtu është makina ime që kam pasur unë kur isha konsul. Këto targa janë targa diplomatike që më banë sot ambasadori, në fakt, sepse konsulve ju jepeshin targa diplomatike dhe për që di, unë kur i mora këto targa, pash që targa ishte me 01, pra që i takon kreut të ambasadës. Këtu jam me ish presidentin Mejdani në Tokyo në 2005 në një vizit që patëm atje, ishte i ftuar ish presidentin në një takim në një summit. Tu është pjesë aktiviteteve që unë zhvilloja me grupet e biznesit. Këtu është grupi biznesit në një takim në Milano dhe janë një pjesë e biznesmenve. Kam bërë 2 vizita. Këtu është një grupi biznesit në Japoni, është grupi i dytë i biznesit në Japoni, që shkoi në 2006, një grup tjetër shkoi në 2004, dhe ajo e Milanos ishte takimi me dhomën e tregtisë japoneze në Milano, sepse ata kanë më të afërtën këtu. Këtu është një takim nga detyrat e mia rutin, kur unë isha konsul i përgjithshëm i nderit, në takim me Ministrinë e Jashtme. Në Ministria e Jashtme ka një mjedispritje. Këtu është grupi i parë i biznesit në 2004 dhe domthonë mjaft të kënaqur se këtu është në ishin ke 30 petritat e parë, domthonë që kishin atëherë biznesi VIP, që kishin edhe pasaportat e shërbimit me këto dhe vizituan dhe Japoninë për ta parë për mundësitë e biznesit. Nuk e di, kemi ndonjë lloj marrëdhënie të fuqishme, jo nuk mund ta thoja, po si duket marrëdhënia me Japoninë shumë larg, marrëdhënia për sa i përket biznesit flas. Atëherë marrëdhënia diplomatike po afrohet me hapjen e ambasadës, e cila po i mbushet gati viti i tretë këtu. Japonia ka qenë prezente këtu gati me gjysmë miliard euro apo dollar, konvertoj si të duash, që kanë qenë kredit buta apo donacione dhe gjëra të tilla. Kështu që sepse janë taksa më pak të dukshme. Japonia, me sa duket nga që është edhe shumë larg, nuk është se ose e bëjnë pa bujë, është diçka që nuk është se vjet shumë në dukje. Pas ambasadës unë them që do të është terreni për t'i parë. Japonia punon me një sistem, domethënë ti themi, relativisht të centralizuar, kur vjen puna për zhvillimin e bizneseve të mesme dhe të mëdha. Po nuk pata ambasadë, nuk do të kesh në një biznes të kësaj natyre. Bizneset e vogla nuk besoj që kanë qenë tërheqëse për palën japoneze, kërkojnë një njohje më të mirë të terrenit. Ti themi kërkojnë një mentalitet ballkanik, domethënë për të. Pastaj po ta shikojmë bizneset e vogla dhe këtu me fqinjët tan i ke, domethënë nuk është se i ke me të tjerë, domethënë, po të shikojmë këtë strukturë biznesit. Pa dashur të jem domethënë ekspert. Jo, ashtu është. Këtu është në vizitën e parë që bëri ministri Bushati, ministri i jashtëm, atëherë, dhe këtu është përsëri me grupin e biznesit, grupin e parë të biznesit në vizitën në Tokyo. I duke i çudi që duhet presësh aty në radhë për të futur në restorant, dhe pasi u futëm në restorant, në historia është e tjetër, ne ulemi dhe rrim, domethënë e mbushim tavolinën plot. Ne bëjmë porosin e parë, të dytë, të tretë dhe kështu me radhë. Sa duhet prisin radhë për të ulur në tavolinë? Jo, nuk është një radhë e madhe, por nuk mund të futesh në çdo lokal në Japoni, nuk është se mund të futesh, domethënë hap derën dhe futesh, shef tavolinën dhe do ulëm ka ajo tavolina atje. Do futesh, do thuash, domethënë sa veta je, dhe do të thojnë tavolinën ku do ulesh. Nëse ti s'do të ulesh ke tavolinë, po mendon që do përsëri do t'i thush, do t'ulem atje, padyshim atje të çojnë, po e kanë atë rregullin e shoqërimit për të ulur në tavolinë. Nëse nuk do të kishin qenë kaq strikt dhe kaq të rregull, nuk do të ishin aty ku janë sot. Absolutisht po. Besoj. Absolutisht po. Këtu është duke i bërë një briefing, domethënë grupit biznesit, se isha në avion dhe me që hypëm ishim në Vjenë, dhe po i thoja dhe mund të shi që çfarë duhet të bëjmë, domethënë si do të ishte një grup me 30 veta, domethënë. Nuk menaxhohemi dot lehtë. Jo, ne shqiptarët edhe dy nuk menaxhohemi dot, ndërsa 30 është vështirë. Kështu që problemi më i vështirë bile në atë kohë ishte sepse sa kishin dalë telefonat celulare, ishin mjaft të shtrenjtë. Dhe nuk fikeshin po nga ana tjetër roaming nuk kishte ti në atë kohë, nuk kishe pranë Japonie pa. Kjo është foto tipike e zyrtarit, kur u bërë ambasador, kjo ishte fotoja që ishte e prezantimit. Këtu jemi në një nga pritjet, me ministrin Bushati, bëra një pritje, në atë rast, edhe me grupin parlamentar të ftuar, që ishin aty.
Kjo është pjesa e ceremonisë të dekorimit. Unë pata fatin, edhe këtu jam me fisin Dida, të themi, janë nga Kosova më kanë ardhur, ato është ambasadori me të shoqen, bashorta ime dhe 2 çiftet e tjera janë djemtë e xhaxhait nga ana babait, domethënë që janë të Prizrenit. Është dekorim. Dhe është dekorimi perendorak, është fati i madh. Është dekorata e parë që merr Shqipëria këtij niveli, që pas 1912, pra që kur ka kufit Shqipëri, që e quajnë në kuptimin Shqipëria që ti njeh. Bashortja ime është mjaft e apasionuar, si thosh, është ambientuar, janë bërë pjesë e saj këto ritualet japoneze? Ka një koincidencë, emrin e ka Reko, e ngjashëm me emrin japonez Reiko, pra nuk është, por për japonezët gjithmonë ishte kështu çudi. Vile unë kam pas çudinë më të madhe këtu jemi në takim në ambasadë, tek ambasada e re që është hapur këtu e Japonisë. Kam pas një histori të tillë, në herën e parë kur shkova në Japoni me studime, unë shkova vetëm sepse kështu është instruksioni, ti shkon vetëm dhe pastaj po je me familjen mbas 6 muajsh me familjen. Tek zyra e emigracionit kur po paraqisa dokumentat dhe po plotsoja ato për të marrë familjen, oficeri i emigracionit më thotë mu, po ju thotë pse keni ardhur vetëm. Ai po thash, lost in translation. Edhe i lexoja atë paragrafin që unë duhet vija vetëm dhe pastaj po tha këtë di, se po e lexoj, po ti tha pse prap tha pse ka ardhur vetëm. Thash, o zot, thash unë si pse kam ardhur. O s'po kuptoj. Po tha, gruaja tha. Aty e kuptova që nuk është japoneze, i thash unë. Gruaja nuk është japoneze. Po emri thash është një... Ka qëlluar koincidenca. Është një gjashtin. Megjithatë asnjëherë asnjë gjë nuk ndodh pa një qëllim. Jo. Me sa duket fati Por Reko ka promovu vazhdimisht gjuhën japoneze, është autore e 5 librave, përfshi dhe fjalorin e parë japonisht shqip me 13.000 fjalë. Kurrikulon e gjuhës japoneze, sot për fat është edhe pedagoge e gjuhës japoneze në Universitetin Politeknik të Tiranës, ku japonishtja ja kjo është me fjalorin. Është vërtet, domethënë, unë them që edhe tek dekorata apo edhe kjo pjesa tjetër meritën më të madhe ka ajo edhe unë. Sa bukur. Nuk e di tash edhe vizualisht, më duket sikur ka një lloj ngjashmërie me japonezët. Por e pash tek foto pak më parë, veshje japoneze, më duket sikur ndihet shumë mirë brenda asaj veshje. Nuk e di se si ndihet bashortja ime realisht. Ka një network, ka një network, punon me përshkushtim, domethënë është edhe punon në të dyja, domethënë në të dyja krahas, nga një herë domethënë mos marrim atë pjesën. Rekoja jeton shumë mirë këtu, në kuptimin nuk është se thot po hikim një Japoni, siç dhe kur është atje domethënë promovon Shqipërinë dhe ka bërë, si thosh, i ka vënë vetë një qëllim të tillë që i ka ardhur natyrshëm, them unë, nuk e ka pasur të sforcuar. Po, patjetër. Dhe këtu është njoftimi në gazetë domethënë për dekorimin. Te Daily News, për dekorimin. Thash është fati i madh fakt një dekoratë e tilla, absolutisht po. Jam direkt pas Albrightit, domethënë si thosh në pjesën e nivelit. Kjo është revista bilaterale, atëherë në grupi i ambasadorëve që ishte atje, merr shumë iniciativa. Një nga ato iniciativat ishte që ne na ofrua një media dhe ishte ideja e krijimit të një reviste për marrëdhëniet bilaterale, për të shfaqur këto gjëra. Ky është edicioni i parë, pra në grupin e parë që jemi aty, dhe unë jam aty me dekanin, që është vazhdon akoma të jetë dekan aty i trupit diplomatik, është i San Marinos, është ambasadori i Lituanisë, është ambasadori i Armenisë dhe jam dhe unë. Me këto. Pikërisht në botimin e parë. Në botimin e parë. Është e rastësishme mendoni apo përzgjidhesh nga... Kjo revistë po vazhdon, pra u hap dhe po vazhdon, ambasadat aty përmes ambasadorëve apo përmes diplomatëve të tyre shprehin idetë e tyre që ata kanë për zhvillimin ekonomik, për turizmin, për kontaktet, për mënyrën e qasjes bilaterale. Por me që ne ishim në botimin e parë të revistës, ishte rastësore, u përzgjodhëm sepse kishim ndonjë merit të veçantë, apo thjesht filloi me anë, ndoshta Shqipëria? Jo, besoj ishte pjesë e aktivitetit. Po pra, ishte merit, ishte çështje merite. Pikërisht kjo ishte pyetja. Po duhet të them domethënë, përsa kohë unë isha në Japoni, se ambasada është e vogël, krah për mua ishin domethënë, si thosh, edhe bashortja,
Edhe djali njohës shumë i mirë japonishtes, sepse e thesh, duke qenë ambasada e vogël, edhe këto mundësi kemi, domethënë tash ke përfaqësime diplomatike dhe nuk mund të shtrihemi edhe më shumë, domethënë te këto. Gradualisht do shtrihesh, domethënë sipas hapave që do bësh. Kështu që duke qenë të tillë ne hapeshim relativisht. Pra, vërtet unë isha një, po ishim si dy, sepse bashkëshortet shkonte në një drejtim, unë pra ishim gjithmonë. Qartë. Kishim një pasqyrim. Plotësonim njëri tjetrin. Ishit kudo. Dhe ishim prezent, pra jo vetëm si A, po A-ja ishte gjithandej. Sërish me dekorat. Tu është është certifikata perëndorake, sepse çdo dekorat shoqërohet me patentën e vet, pra është me. Po, patjetër. Simbolikën e saj. Mbetemi pak tek Japonia dhe tek Tokyo. Është një mrekulli në fakt, nëse do të thoshim kështu. Qytet me 30 milion banor, s'ke pse mos e quash mrekulli. Një mrekulli e vërtet. Edhe është i sinkronizuar, domethënë edhe nëse ka trafik, është një trafik minimal. Kështu që ndoshta është më i mirë se sa këtu në Tiranë. Besoj që ishte më i mirë me eksperiencën që pata unë për të ardhur këtu, padyshim. Po ne kemi problemet të tjera, si thosh tek pjesa e trafikut, që ata i kanë adresuar me kohë, domethënë. Edhe ne besoj të japonezët si popull. Shumë pak e njohim ne mentalitetin e japonezëve. Tash, ndoshta është edhe çështje largësie, ndoshta edhe nuk është se kemi pasur në një marrëdhënie kush e di se çfarë të ngushtë. Po është marrëdhënie që po i ofrohet 100 vjeçarit. Absolutisht, po, patjetër. Po nuk e njohim siç njohim italianët. Marrëdhënia diplomatike filloi në vitin 1934, pak veta e din këtë gjë, do dalin akoma më tutje, si thosh më pak këto nga botimet apo nga gjërat e tjera. Është i popull tradicional, po që e ka përqafuar me tradicionalizmin e vet, pjesën e modernës. Domthonë ke një shkrirje të modernës me tradicionin në mënyrë perfekte. Nuk e kanë të prerë me thik pra. Mund të shohësh qendra të bizneseve shumë të mëdha, biznesmen të cilët kanë arritur majat, domthonë kanë një pasuri, domthonë që është e pallogaritshme. Dhe megjithatë kanë ditët e tyre të tradicionit që vishën me kostumet e tyre kombëtare të zonës, në këtë sens për ne po them ke një përputhje të traditës me pjesën e moderne. Pra e ka përfaqësuar të padyshim ai do marrë telefonin me touch screen, por duke të veshur atë kimonon, ke pjesa e mëngos këtu është si xhep, ajo dhe e fut aty. Aty mund të fusësh tabletën, jo edhe laptopin po deshe. Kështu që i kanë kombinuar këto. E kanë thithur të rend pa hedhur poshtë të vjetrën dhe kjo është shumë e bukur. Këtë gjë është më së miri në gjithë Japoninë, po edhe në Tokyo. Në Tokyo ti kanë ruajtur pjesë fragmente të Tokyos së vjetër. Me ato të punimet e drurit, me qerpiqin, sepse dhe ati është përdor qerpiqi, me si të shkrimin e asaj materiali lidhës me kashtën e orizit dhe me baltën dhe me këto, po njëkohësisht edhe afër janë ndërtu edhe gardaçelet mëdha. Unë pata fatin që sa po shkova në Japoni, ishin në ditët e fundit që prishej teatri tradicional japonez që bëjnë këtë kabuki. U prish dhe u rindërtua një lloj siç ishte. Pas kemi të njëjtën situatë, të njëjtën çështje. U prish. Si thosh, dhe u rindërtuar në një vit, ndërtimi ishte një lloj, sepse janë fotot të bëra. U bën dhe i përmirësim materialeve, sepse ti nuk e shef dot pas ngjyrës se çfarë ka, por pjesa e fasadës, pjesa e brendshme, jo vetëm me fasadë, përsëri janë ruajtur një lloj. Pra u ruajt identik siç ishte. U ruajt identiteti sepse ajo mbahet. Ajo u prish për arsye sepse jo. Atëherë ne kemi një problem që mbase duhet adresu padyshim edhe këtu te kjo. Ndërtesat hyn ke gjërat që vjetërsia i degradon me kalimin e kohës. Edhe vera e vjetër ka një faca e vjetër duhet jetë, pastaj nuk pihet. Mund ta mbash si shishe të mbyllur, por mos bëj gabim ta pish sepse nuk ka më as shije dhe mund të kesh edhe një problem tjetër. Kështu që për shkak të sismologjisë, për shkak të problemeve që ata kanë vendosur një afat sa duhet jetë ndërtesa. Nëse ndërtesa është ndërtesë historike, atëherë ndërtesa do zmontohet dhe do rimontohet edhe një herë ashtu siç ka qenë, duke ruajtur atë që quhet faktor historik. Për shembull, po flasim
Në qoftë se ti ke një gur, veshje deklaracioni apo gjëra të tjera, janë ato pjesë që nuk prishën, po struktura mbajtëse e tij është prishur. Kështu që kur rindërtohet, rivishet edhe një herë në të njëjtën formë. Këto duhet jenë pasojat e tërmetit? Me sa shikoj në këtë foto? Këto janë padyshim të tërmetit, jo, po janë të tsunamit. Të tsunamit, pra, po. Atëherë, çfarë ka ndodhur në Japoni? Po ta shikojmë aty. Shikoj, është e lagur ajo, aty është e goditur nga vala. Po, e ka mbuluar pra ujë. Dhe çfarë ndodhi në Japoni? Tërmeti nuk bëri ndonjë dëm. Tërmeti ishte më i madh se sa këtu, po tërmeti nuk bëri ndonjë dëm. Pati një numër vdekjesh në Tokyo atë ditë nga tërmeti, të cilët ishin pleq që vdiqën nga infrakti apo në problem tjetër i frikës, domethënë nga lartësia të themi, por nuk u zun nga godinat. Në Tokyo, dy fasada që unë gjithmonë thoja pse deri nuk po i zonësojnë, ishin thyer, domethënë nga ato, dhe nuk pati asnjë tentim tjetër absolutisht në Tokyo me këto. Por pjesa që është çarjet që kanë ardhur edhe nga tërheqja e vala goditëse, krijohet edhe tërheqja e pjesëve sedimentale dhe normal që ke edhe këto çarjet e këto gjëra të tjera. Pastaj kjo kam frikë mund të jetë edhe nga tërmetet se varet edhe nga Ashmar, mund të jetë edhe nga tërmetet e Kobës. Tërmeti i Kobës ishte tjetër gjë dhe tërmeti që ndodhi në 2011 është tjetër gjë. Në tërmetin e Kobës dëmtimi ishte strukturor, pra ishte ky dëmtim siç e patëm ne këtu, pra ke pjesë e strukturave. Atje ke pasur edhe çarje të rrugëve apo gjëra të tjera. Po pas tërmetit të Kobës, se tërmeti i Kobës është në 95-ën, kur vim në 2011-ën, Japonia ka marrë një sër mësimesh. Dhe në atë kohë kishte përfunduar dhe gjithë brezi mbrojtës në vijën bregdetare me një mur mbrojtës 10 metra. Po çfarë ndodhi? Ishte tsunami. Tsunami ishte i paparashikuar, kaloi në 13 metra. Në disa vende në Lugina kaloi edhe më shumë. Rritje dhe gjithë ato dëmtime që ne kemi parë aty janë, kjo do të jetë në një tërmet punë e Kobës, pra nuk shoh pjesën e lagësisë, pra edhe është një konstruksion padyshim i vjetër, pra që i ka kaluar ato afatet, sepse i kanë vendosur, pra në qoftë se ti e ke pronë private, ta gëzosh, por në qoftë se e ke patentën e skadencës që thot 35 vjet, ti do ta prishësh se s'bën atë. Ose do ta lirësh pronën. Pra, le të themi ka një rregullues ligjor. Janë ca rregulla, po, të vendosura qartë, të cilat duhet patjetër të zbatojnë. Janë të detyrueshme të zbatojnë. Për ta përfunduar edhe te Japonisë ishte tsunami. Tsunami shkaktoi 20.000 viktima. Qartë. Vala goditëse. Qartë. E ujit është një ujë masiv, densiteti i ujit është 1000 kg, domethënë për metër kub. Është një goditje domethënë masive. Zoti ambasador, ne do të mbetemi te tërmeti, do të bëjmë sërish një shkëputje tjetër publicitare për të arritur në pjesën e tretë të emisionit dhe do të flasim sërish publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë, nderuar miq, jemi pikërisht në momentin që ne po flasim për dëmet që shkaktoi tërmeti dhe tsunami në Japoni. Në fakt ne na duken paksa si absurde sepse nuk e kishim përjetuar këtë pjesën e tërmeteve, tashmë po fillojmë të ambientohemi nga pak. Megjithatë, ju thatë që tërmeti 2011 ishte aq i tmerrshëm në Japoni, nuk është se bëri dëm ai vetë, bëri tsunami. Ju vetë e keni përjetuar, keni qenë aty atë vit? Unë, kur ra tërmeti, po bëja përgatitjet e fundit për të pritur grupin parlamentar, kryetari në atë kohë ishte Josefina Topalli dhe do të vinte një grup parlamentar. Ishte ditë e premte, orar ishte diku 2:00 në përgatitjet e fundit. Për fat të gjithë në ambasadë, pra në ambasadë unë kisha një të ngarkuar, një sekretar të parë, një student që qëndronte aty, domethënë që ndihmonte, domethënë ishte kështu me part-time. Kisha dhe familjen, pra bashortën dhe djalin, dhe po bënim mbylljet e fundit, sepse do dilja pastaj ditën e shtunë për të pritur delegacionin. Në atë kohë goditi tërmeti. Tërmeti ishte mjaft i fortë. Në çfarë kati ishit? Në ambasadë isha në katin e 4. Tërmeti ishte mjaft i fortë për vërtetës, por për të dalë unë dola më mbrapa, edhe i thash dhe të tjerëve që të dalim më mbrapa, dolëm nga shkallët e sigurisë, pasi tërmeti pushoi, duke pas parasysh që në Japoni ke një trajnim të vazhdueshëm dhe kur nuk ka tërmet, ka njoftime që për shembull pas një çarkore do bëhet një trajnim tërmeti, njerëzit dinë si dalin, njerëzit dinë si të vendosen dhe gjithë këto gjërat e tjera.
Kjo ishte kur ndodhi tërmeti i parë, pra goditja e parë. Nga goditja e parë dolën gjithë në rrugë, pra si njerëzit që dalin gjithë më tanë, nuk vrehej në një dëmtim, nuk vrehej në një gjë. Dhe paga shumë si kjo gjë që ndodhi në Tiranë, merr makinën dhe largohu pra në një vend tjetër më të sigurt. Mu desh që të ngjitesh atesh nga shkallët e emergjencës në katin në 19 ku banoja, sepse ascensori nuk punonte, por të marr çelësat. Dhe dy zuri tërmeti tjetër. Çelësat e makinës? Çelësat e makinës. Po I kisha lënë dhe çelësat e makinës. Sa kohë pas tërmetit parë ai dyti? Tërmeti i dytë ra diku 20 ca minuta pas parit. Më zuri, thash, në katin e 19, unë banoja në një pallat 24 katësh, lëkundjet ishin të tmerrshme, por siguria ishte maksimale. Ato në ndërtimi I këtij pallati ishte në buzë, edhe është, sepse është akoma aty, në buzë të lumit. E gjithë Tokyoja e vjetër është ndërtuar në deltin, që do të thotë pjesa e poshtme. Pra është Tokyo shumë e fortë. Është Tokyo shumë e fortë dhe do punojnë me plinta, me gjëra të tjera. Megjithatë kanë ndërtesa mjaft të mëdha, të cilat janë të qëndrueshme, të cilat nuk patën asnjë dëmtim, pra gjithaj ranë dhe shumë tërmete të tjera dhe nuk pati asnjë lloj dëmtimi me këto. Po të shikoni si keni strukturat e përforcuara. Pjesa që është mbuluar aty, është një shëmbje, të themi strukturale, po ta shohim, është një objekt I trashëgimisë kulturore. Është gur I montuar, të themi, nëse ka rrjedh poshtë aluvioni, aty ke një rrëshqitje. Po unë nuk besoj që ajo është e tërmetit, ajo është një foto e marrë nga një dëmtim, të themi, nga rrjedhje, shira, apo një aluvion tjetër. Po të shikojmë më tutje pjesën e pallatit, e shikoni konstruksionet që janë të lidhura, pra nuk janë konstruksione vetëm beton arme, po janë të lidhura me tubacione, me sistem çernier dhe nëse bie një tërmet me disa sekonda, në këto pallatet e larta, lëkundit do vazhdojnë për disa minuta, sepse futën në punë një sistem tjetër që quhet kompensator. Në krye, ka një lavierës që do ta tundi në krahun tjetër që të mos bëj godina rezonancë të marri përkulje. Qartë. E kanë zgjidhur kështu pra japonezët? O e kanë zgjidhur kështu ose nuk bën ndërtima të larta. Por thash, përsëri duke folur për Tokion, kjo është një foto e vjetër, nuk e di se për çfarë viti bëhet fjalë, po do të tërmeti jo, kjo duhet të është në pjesën e Ginzës, e kam parë diku këtë foto, është në pjesën e Ginzës dhe bëhet fjalë për se Japonia ka perfeksionuar mbrojtjen nga tërmetat, por megjithatë mos harrojmë, u thash, Tokyo është deltin dhe një nga kalimet që bëhet në gjirin e Tokyos, tuneli futet poshtë tabanit të gjirit të Tokyos dhe kalon atje dhe nuk është tunel I shkurtër, është tunel 9 km I gjatë. Është goxha I gjatë. Pra, kur futesh aty dhe ti të mendosh për një tërmet, është e tmerrshme. Megjithatë thash, ndodhi gjithaj tërmet, ndodhi gjithaj pjesë tsunami, dhe ajo nuk pati asnjë pasojë. Ndërkohë, a pat tek japonezët terror, frikë, panik në atë moment? Pati shumë frikë, pati shumë terror, unë po I thoja dhe gazetarit tuaj që në 3 muaj e gjysmë, aparatet tona u fikën me koshjencë. Në ç'kuptim. Nuk kishe dëme të fotografoje në Tokyo. Padyshim kishte foto si puna atyre që nxorët ju tek zonat e dëmtuara, që nuk të bënte zemra ti fotografoje. Po ti doja ato foto I merr nga interneti, I gjen nga të tjerë. Pra nuk na bënte zemra të shkrepnim aparatin. Por Tokyo u braktis. Në kuptimin në 3 ditë, 3 ditët e para, Tokyo nga I qytet I madh, I gjallë. U bëhet pak njerëz shikoje domethënë në rrugë. Spostimi I njerëzve ishte masiv, domethënë u larguan, domethënë shkonin për zonat që mendonin të kishin më të qeta, po gjithmonë duke I larguar tsunami. Para arsye që njerëzit u larguan nga Tokyo, ishte pjesa e tsunamit. Llogaritjet pastaj më vonë treguan që Tokyoja është relativisht e mbrojtur nga tsunami, sepse duke qenë deltin, ka dhe avantazhin tjetër që fërkimi I valës së tsunamit është I madh dhe do të arrijë të thyet tek ato pjesë të tjera. Po një teori e tillë nuk u provu dhe aq për disa vende të tjera, kështu që përsëri mbetej një pikë pyetje tek. Megjithatë kjo ka ndihmuar japonezët me sa duket për të përmirësuar. E para punës që u përmirësoi në Japoni pas tërmetit ishte sistemi prodhimit të energjisë.
Japonia ndaloi në të kohë të gjitha centralet bërthamore dhe mos harrojmë ka 54 reaktorë bërthamorë, të cilët të grupuar në për centrale mund të japin diku, se janë të grupuar, pra mund të ketë diku 2, mund të ketë diku 4, japin diku në 37 centrale, por si reaktorun po i numroj 54. Jepni një kontribut gati 21% në prodhimin e përgjithshëm të gjitha u ndaluan. Pati një, të themi, rekonstruksion të disave për tyre për të rivendosur në punë, ose dhe atyre që nuk ishin vendosur në punë, po që ishin në fazën e përfundimit. I kemi vizituar, sepse ishe një transparencë nga qeverisja japoneze, nuk u vendosur në punë, e mbyllën atë kapitull dhe 21% u rikuperua me energjin diellore dhe me energjin eolike. Kjo ishte mësimi i parë që doli si tush nga Japonia. Pamja që keni këtu është nga tërmeti Kobes, është tërmeti 95-ës. Dhe shikoni, ajo godin ka qëduar, pa ajo nuk ka rënë. Nuk ka rënë? Sepse ajo godin nuk ka rënë. Ajo duke sigurisht në prag të rënjes. Ajo më tutje e kanë, pa ajo nuk ka rënë. Pra njerëzit, pra nuk ke viktima aty. Arsyeja cila është sepse duke qenë me konstruksione të ngulura, thellë, ajo sillet, ajo dhe po të binte do bjerë si një kub poshtë, pa shkaktu mbyllje strukturore. Sepse nuk ka beton, ka karton xhez, ka konstruksion metalik. Shumë e lehtë, pesha e saj. Po dhe ato, unë nuk them se nuk do vritën njerëz, sepse varet si e ke goditjen. Po thash, në Japoni asnjë shtëpi nuk është tashmë pa, jo me 11-ën, po që me tërmetet e tjera, që me Koben, që me 95-ën. Pa pasur kitin e emergjencës, që për se cilin është personal. Pra një çantë e cila lihet në pozicion që ta marrësh dhe të dalësh. Ke ujë, ke ushqim të thatë, ke për të kariku telefonin, ke gjërat e tjera të detyrueshme të cilat i merr. Të shkojmë pak tek ajo çështja problematike që ne na dhëm në fakt, me që jemi dhe media. Si u sollën mediat në Japoni? E pasqyronin çdo moment, pasojat, bënin ndonjë punë më qetësuese, cili ishte reagimi? Pyetja që më bëni për tërmetin, për mediat në Japoni, vlen ta shikosh edhe mediat çfarë bëjnë edhe në situatën e zakonshme në Japoni. Ka një diferencë, ti themi, ka një qasje të ndryshme ndërmjet mediave në Azi, jo vetëm në Japoni, me mediat në kontinentet të tjera. Në Japoni, padyshim, pjesa e rubrikës së zezë ka dedikimin e vetë, por janë rreth 12 stacione të cilat janë stacione, si që quajmë ne këtu, stacione kombëtare, të cilat shifën duke paguar taksën e zakonshme që ti ke të televizorit, nuk po fus pay TV. Padyshim media është agresive tek pjesa e reaktorëve bërthamor, për shembull nuk është se u lanë i gjë pa thënë për shkak të, pra u konsideru si gabim teknik edhe vendosja e murit 10 metra, pëse su bo 12 metra, pëse su bo 13 metra. Ishin kritik pra? Padyshim që ishin kritik, padyshim që treguan edhe pikat më të dobta, por nuk është se ishte media faktor i panikut. Për shembull, unë mund të them një nga rastet se faktori i panikut mund të jetë i ndryshëm. Patjetër. Në një takim që kishim ne në Ministrinë e Jashtme, në ditën e tretë vura re që kisha mbetur i vetmi me gradën ambasador, kishin mbetur zonësat aty, sepse ka një protokoll ambasadat, të shqipo flasin për kreun e ambasadës, ambasadorin. Dhe atasheu kulturor i një vendi fqi, ngriti si çështje të madhe aty dhe tha me problemet e reaktorëve, pra me energjinë bërthamore që ju keni, po na ndosin ne në Europë, sepse janë kapur peshq, në ditën e tretë të kapën peshq në ujrat e mesdheut me ndotje radioaktive nga Japonia, është e pamundur dhe i thash, të lutem koleg, bëj një llogaritje për 3 ditë. Çfarë peshku është, thash, që shkon domethënë. Pra, po ta mirë, po mendoje tash, po ta transmetosh këtë gjë. Absolutisht për hapani. Domethënë, sepse tjetri nuk e di që është atëshe, ti themi, nuk është shkencorit, domethënë është atëshe kulturor. Ai padyshim mund të tregoj mua një sallë se si do të jetë akustika. Dalloj tingullin e mandolinës nga i kitarës, organizimin e një koncerti, nuk do të kem mungesë respekti për këtë gjëra, por do të them edhe Japonia bëri një gjë të tillë që pas asaj dite
unë bile insistova në atë kohë, thash, se na I çoshin materialet me faks, po ministriti duan materialet. Okej, unë merresha faksin, e skanoja dhe dërgojnë ministri. Po tash ne I dërgoni në formë PDF dhe ne I dërgojmë në kohë reale, pra në vendeve tona dhe ashtu u bë. Informacioni jepej I saktë çdo ditë, sa ton ujë radioaktive janë shkarkuar, çfarë është niveli, matjet. Në atë kohë u pajisëm dhe gjithë me Geger Müller quhet ajo për matjen e radioaktivitetit. Mirë, po t'ja japësh atë aparat një njeriu të pa trajnuar, një njeriu që nuk e di se çfarë dhe se si duhet të përdori, mund të ngatrojë dhe thotë ka radioaktivitet. Sepse unë po e hapa atë aparat dhe këtu që jemi në studio, kemi një font radioaktiviteti që quhet font natyror. Nuk është mbi atë që duhet. Qartë. Dhe në Tiranë për shumë po flas Kotun si shembull, mund ta kemi më të lartë se në Kukës. Por padyshim mund të kemi dy fishin e vlerës në ti themi në Rubik apo në Burrel aty ku kemi minjerët e kromit, sepse nga kalimi me minjerën, pra ti themi pjesa e radioaktivitetit është më e lartë, I afruar më shumë pjesës së korës. Kështu që nganjëherë është kjo gjë. Unë them në këto raste mediat kanë punën e tyre, qeveria ka punën e tyre, nuk besoj që kanë një arsye të kërcejnë. Ishin gjatë gjithë kohës në transmetim për tërmetin? Janë transmetuar edhe pamje të tilla që për shembull njëri nga ministrat konsumoi një produkt për treguar që ky nuk është radioaktiv. E transmetoi domethënë donin që të bënin lloj qetësimi tek popullata. Po siç tregonte për shembull një lloj media tjetër jepte që dikush tjetër kishte probleme nga radioaktiviteti ose një media tjetër dha për shembull që ishte gjendur cezium radioaktiv në taracën e një pallati dhe pastaj u pa që një nxënës si shkollës mesme që kishte qef eksperimentet siç kanë pasur qef, kishte dalë ajo bonte eksperimentet e vet aty ke taracë dhe kishte marrë nuk kishte lidhje fare me tërmetin, nuk kishte fare, por kishte marrë një çik cezium. Edhe kaq. Nuk është nuk se pasoi fare asaj që ndodhi. Nuk kishte fare me ato gjëra. Ndërkohë, ju e provuat edhe tërmetin, që ne shqiptarët provojmë gjithë, për fat keq. Nuk e di, po besoj kishte krijuar një lloj imuniteti nga që e provuat në Japoni dhe shumë më fort ndoshta. Shiko, nuk besoj që ka njëri imunitet për këto fatkeqësi natyrore, por frekuenca që ndodhin me fjalë këto fatkeqësi dhe të gjitha nuk I ngjajnë njëra tjetrës. Patjetër. Sepse po shikonim neve pamjet, pra kemi tërmetin e Kobës, I cili është në tokë, është në strukturë toksore, dhe kemi edhe tërmetin që ra në 2011, I cili ishte në det dhe shkaktoi tsunamin. Natyra ka ligjet e saj dhe ajo bën çfarë do vet. Për shembull në tërmetat e mëparme, në fotot të tjera që keni pasur, problemet kryesore në Azi apo në Japoni kanë qenë të gazit. Janë përmirësuar tash valvët e gazit, shkëputët, mbyllët, pra janë gjithë ato gjërat e tjera. Kështu nuk mund të them që kur ra tërmeti unë ndjeva veten të sigurt. Isha një çik më I përgatitur në kuptimin duke pasur një trajnim, tërmetat atje vazhduan në 3 muaj e gjysmë, më pas asaj goditjes kryesore në Japoni. Pati pas lëkundje për 3 muaj e gjysmë? 3 muaj e gjysmë me një mesatare ke 80 ca tërmeta në ditë të ndjeshme, jo të pandjeshmet. Ne kishim dhe aplikimin në celular, siç janë aplikimet dhe që ti I shef, I ke një datalog aty dhe I shikon në këto. Që nuk mund të them domethënë që ashtu, por mendoj që tërmeti që ndodhi këtu ke ne tregon plot gjëra, domethënë tregon vetë trajnimin që duhet kemi, tregon që edhe neve duhet të dim ku banojmë. Është qartë mundësitë ekonomike është përse një gjë tjetër, por mundësia ekonomike të tregon dhe këtë gjë tjetër, mos hidh katë atëherë më tutje në qoftë se nuk do të shëndoshësh, kur I thonë pjesën e bazës aty. Edhe plus dalim edhe ke pjesa e emergjencave, pra shtetërore, pra duhet kesh strukturat të duket sikur janë struktura që rrin kot, nuk janë struktura që rrin kot. Duhet her pas here popullata pra kur nuk ka rënë tërmeti të trajnohet, sepse kur bjen tërmeti nuk e se çfarë trajnohet pastaj. Dhe kjo nuk është vlen vetëm për tërmetin, vlen për përmbytjet, vlen për të gjitha këto gjërat e tjera. Unë para se të vija këtu, se isha në Japoni për një takim universitar, para se të vija këtu, Japonia u godit nga ishte vetë pjesa e Tokios, që u godit nga një stuhi shumë e fuqishme, është dhënë dhe në lajme këtu, dhe ajo kaloi, domethënë të themi afër shtëpisë që unë po banoja rreth 500 metra. Ishte e kronometruar me ato. Dhe nuk pati dëme sepse humbet fuqinë kur del në pjesë, por
ishin të gjitha strukturat ishin në kënd. Masat ishin të marra në një farë mënyrë. Të njoftonte kur duhet të dalësh, ku duhet të dalësh, çfarë masat duhet. Kur fillon dhe kur mbaron, qartë. Kjo lloj ndërlidhet do ishte. Vunë frekuencë të veçantë në pra sepse me tërmetin e 2011 u provu që telefonat celular nga mingarkesa nuk punojnë. Edhe këtu u vure një gjë e tillë. U bllokuan. Po. Por u vure që interneti punonte, pra Wi-Fi, pra ky transmetim, kjo frekuencë ecën. Dhe aty në këto raste kanë vu frekuenca emergjenca dhe këto gjëra. Po, them që kjo lloj gjëje për shembull apo një paket emergjence, jo aq se Japonia duke qenë e madhe, domethënë ka, jo, ka problemet e tjera se ka edhe mbi popullimin. Patjetër. Them që janë të gjitha gjëra domethënë që duhet adresohen. Qoftë duhet adresohen edhe ke problemi i amortizimit të ndërtesave, pra duhet të ketë një kohë që kjo ndërtesë duhet prishur. Sado e mirë të duket, mund ta ketë ruajtur koha, po ka një datë. Betoni ka datat e veta. Betoni thuhet që për 100 vjet vazhdon forcohet dhe pas 100 vjetëve fillon edhe e humbet atë. Po tash kjo e gjitha duhet parë, domethënë. Çfarë ndërtesë ke, në çfarë tensionesh ka punu. Për shembull, kur nxorët librat aty, një libër që kam për korozionin, sot ndërtesat e larta bëhen me sensor, pra dhe kolonave që janë të betonuara, që kanë shufrat e hekurit, ke ato përpara kur e ke betonuar është instaluar një sensor i cili të lejon të marrësh nga jashtë çfarë tensionesh ka. Si po shkon? Pra ti bën një diagnostikim. Patjetër. Patjetër. Dhe është i domosdoshëm. Ndërkohë, zoti ambasador, ju jeni kthyer përfundimisht jetës akademike? Besoj. Apo keni dhe plane të tjera? Unë ndjeva veten shumë të kënaqur kur u ktheva këtu në 2015 për t'u rifutur jetës akademike. Pas asaj unë botova 2 libra, domethënë që thosh nuk i botova për një herë, normal më duhej si thosh i botova gati pas 3 vitesh, pra kanë kohën e tyre, sepse ka një ashtu tek ne domethënë që kur ti je titullari i asaj lënde do një kohë përgatitje, ti kthesh ato leksionet e tua, ti kthesh në libër. Dhe me kam rigjetur veten ti themi shumë mirë në këtë lloj mjedisi. Dhe ndjeni mirë. Pjesa tjetër që bëj pastaj është meqense dhe ambasada që hapur këtu, me ambasadorin kam një marrëdhënie shumë të mirë, bisedojmë çfarë mund të bëjmë për arsimin, apo dhe për gjërat e tjera, pra domethënë që ka këtu në Shqipëri, si thosh. Ne kemi përgjithsisht një takim rutinë, domethënë me njëri tjetrin. Kjo është një nga aktivitetet që kam bërë në ambasadë. Ky është midisi në ambasadë në Japoni. Këtu po flisja për heraldikën tonë, pra domethënë trashëgimin që kemi, por harta që kam mbrapa, aty është një hartë interesante, është e prodhuar nga një satelit japonez dhe tregon probabilitetin e gjendjes minerale që ka Shqipëria. Shqipëria është shumë e pasur, ajo është verifikuar dhe nga analizat që ne kemi se në Instituti Gjeologjisë ka një sër analizash të bëra në kohë dhe ka një përputhshmëri shumë të mirë. Dhe kanë arritur me anë të satelitit ti kapin pa bërë asnjë lloj çmimi? Atëherë, ajo është një imazh që e kap me satelitin është probabiliteti i ndodhjes. Pra nëse të thotë që këtu me probabilitet ndodhje ke 90% krom, dakord, me siguri, provat e tjera janë me çmimin me ato. Mirë, po ne me provat që ne kemi pasur ndër vite, të krahasuara me atë, u vërtetoi një përputhshmëri 99%. Domethënë ishte shumë e mirë. Japonezët të çuditshëm në fakt, në këtë mënyrë të vepruarit dhe me këtë shkencë që po e Ky është mjedisi kryesor që ne kemi në ambasadën tonë në Tokyo. Do ta improvizosh, domethënë do ftosh njerëz të interesuar, do bësh prezantimet dhe kështu me radhë. Kuptohet, nuk kam për prezantime vetëm në këto mjedise, kam qenë edhe në për universitete, apo kam qenë edhe në për bashki apo në sallat të tjera ku ne ishim të ftuar domethënë të prezantonim. Ti themi në këtë rast unë po ishte pjesë historike dhe pastaj kam folë dhe për turizmin aty, por temat kanë qenë nga më ndryshme, për qasjen që dush në ekonomi dhe kështu me radhë. Gjatë takimeve rutinë që bëni me ambasadorin, flisni për çështje të ndryshme, besoj. Kjo javë ishte temë bisede tërmeti që reaktua, po dukej normale, sepse japonezët janë mësuar të ashtu. Jo, nuk ishte normale, Japonia është angazhuar gjithmonë për sjelljen e ndihmave, por super ka qenë një, por Japonia kur ka situata të tilla
nuk ka konfuzion sepse ka protokoll. Këtë provova vetëm kur isha konsulli i përgjithshëm i nderit. Në atë kohë kemi pas përmbytje, kemi pasur gjëra të tjera dhe Japonia ka bazat e veta për Europë që i ka të planifikuar për ndihmat dhe që i sposton shpesh herë në atë kohë për shkak vinin nga Anglia, kishin bazat e ndihmave në Angli. Stacionuara atje. Ti themi G7, G8, G20 janë vendet të cilët e kanë krijuar këtë lloj komoditeti, kanë gjetë mjediset ku lejnë i stokojnë së bashku pajisje, gjëra, fondet e emergjencës dhe i transportojnë në i transportojnë. Sërish dorëzimi letrave tuaja kredenciale, po na rikthejnë sërish regjia. Ndërkohë do doja të ndalesha tek studentët tuaj. Unë jap përgjithsisht tek departament ke fakulteti i mekanikës, jo se s'kam lëvizur edhe në fakultetet tjera, jap kimin e përgjithshme, jap korozionin, jap edhe kimin fizike. Jam përgjithsisht student të vitit parë dhe të vitit të dytë. E duan lëndën? E dashurojnë vërtet? Sotin bëra një krahasim, pra domethënë ti nuk është se ke një planifikim, është një çike përzierë pjesa e duan, pra për të, se nuk duhet të jemi prerë tek ajo. Nuk ka që nuk e duan, këtë mund të them. Pra e duan arsimimin. Por a kanë ardhur këtë deka që duan është një gjë tjetër. Sepse vetë sistemi, i themi, i konkurimit, i pikëzimit, i këto gjëra të tjera, të bën shpesh herë që ti të kesh një qasje tjetër. Unë jam çuditur kur isha drejtor projekti dhe mbuloja 2 projekte për arsimin, e kisha Ministrinë e Arsimit klient, dhe mora pyetje nga një deputet, i cili ishte i çik i njohur me terma, dhe tha, ne kishim ndërtuar në atë kohë një qendër vlerësimi, që vazhdon dhe sot jetë qendër vlerësimit. Dhe më tha, zoti drejtor, tha, ju nuk keni bërë një qendër vlerësimi, tha, por keni bërë një qendër diskriminimi. Po ta marrim nga ana letrare, termi diskriminim me vlerësim janë, si thosh, kjo i dyti del pejorativ. Po ta marrim nga ana sasiore, diskriminim dhe vlerësim kanë të njëjtin kuptim. Pra, padyshim që do të diskriminosh që të vlerësosh. Pra, do të ndash, ti themi, në këtë sens. Kështu që unë them që studentët tek ne, një pjesë e tyre mund të ndodhen, rastësisht mund tek pjesa që ata duan. Por, përsëri sistemi është fleksibël. Mund t'i lejojë ata që të transferohen, mund t'i lejojë ata, por gjithçka duhet dalë te kjo. Shkolla e lartë nuk është edukimi detyruar. Nuk është edukim luksi, po është një edukim ku edhe ti luan rol, pra je ti që vendos. Në këtë drejtim do të thoja domosdoshmë që studenti duhet ta shohë veten. Do ta vazhdoj, do transferohet apo. Këtu do të kisha më tepër një çik fokus tek arsimimi profesional, i cili vazhdon të jetë një temë vjetër tek ne, po të kishim një arsimim profesional më të konsoliduar, unë besoj që një pjesë e këtyre studentëve do shkonin atje dhe nuk do vinin këtu. Sepse e shef veten domthonë thot po bëj shumë matematikë, po bëj shumë kimi, nganjëherë nuk e kuptojmë pse po bëjnë kimi, ose nganjëherë nuk e kuptojmë pse po bëjnë fizikë shumë, dhe nuk e dinë që këto i kanë, si thosh, një uri të përgjithshme që ata të veçantën pastaj ta diskriminojnë, të themi, apo ta vlerësojnë. Të cilat këto njohuri fakt do ta ndihmojnë për të shkuar tek ajo e veçanta. Prandaj po them në këtë marrëdhënie, për shkak ti themi, qasjet e propagandës shkollore, studenti është qendra, e këto gjërat e tjera janë, ti themi, unë nuk do të përdorja termin klishe, po psikologët kanë fushën e tyre. Po jo çdo gjë është, jo çdo gjë psikologu mund t'i japi shpjegim. Pra pjesa tjetër është edhe pjesë e natyrshme. Çfarë do të bësh? Dhe kur do ta bësh? Është një gjë, për shembull, Bologna sot ta lejon këtë mos miri. Me sistemin e Bolonjës ti nuk ngel në kuptimin e mirëfillt. Ti mund ta ndërpresësh shkollën dhe mund ta rifillosh shkollën. Nuk e kishim këtë lloj luksi tek koha ime. Në kohën time, nëse aksidentalisht, në vjesht, ti nuk kishe marrë qoftë edhe një provim tjetër nga ato që ishin, të digjej. Shkolla të digjej një vit dhe pas një viti, domethënë ti nuk kishe më të drejtën e arsimimit të lartë. Padyshim që sot është ke edhe gjëra të tjera që unë do çuditesha, ç'i duhet masteri
me notën mesatare 5 apo doktoratura me notën mesatare 5. Për çfarë e don? Pikërisht kjo. Dhe kjo është një pyetje tjetër. Por në qoftë se ti këtë ke bërë të kompensueshme me vlerë paraje, padyshim do thosha që okay, edhe unë po të jem në administrat, në qoftë se unë marr një master, dhe kjo më diskriminon tash me pagesën, padyshim se mos e bëj, ose me doktoraturën padyshim. Dhe kjo pastaj të sjell pjesën artificiale, ku pastaj fillojmë edhe të fajsojmë arsimin publik, arsimin privat, arsimin me këto gjërat e tjera. Por ta mbyllur këtë me një shprehje që pash në Facebook, nuk jam përdorues shumë, por po i thoshte mësuesja, domethënë prindit, po mirë më tha, sa orë të kalon fëmia yt me mua, tha, dhe sa orë duhet kalon me ju, dhe tash unë e kam fajin, tha. Domethënë, pra bëjmë edhe një logjik të tillë, domethënë, me këtë. Sigurisht. Pra, padyshim, pa hequr asnjë pikë, asnjë presje nga problemet që ka sistemi. Patjetër, secili duhet mbajë përgjegjësitë e tij. Le të shikojmë marzhin, dëmtimet nga tërmeti, me këto numra, me këto shifra që ne kemi, dhe që fatmirësisht për fat, pra nuk janë të mëdha, jo se nuk janë të dhimbshme. Patjetër. Sepse mund të kishin ndodhur, po të kishin ndodhur në kohën e pikut të verës, po të kishin ndodhur, pra mund të llogarisim gjithë këto faktorë. Dhe shikoni sa janë kostot. Ndërkaq, me që unë kam punu, Ministrinë e Arsimit e kam pas klient, pra e njoh problemin e kësaj, i gjithë sistemi ta mbyllesh një herë mirë. Për gjithë vitet, për gjithë problemet, çështjen e shkollave të arsimit, është 300 milion euro. Pra nuk është një shumë. Qartë. Është sa që mund të kesh një segment nga këto PPP-t apo në gjë tjetër, pa dalë, nuk kam një koment për ato, po flas çështja është prioriteti. Çështja është prioriteti. Zoti ambasador, unë falenderoj shumë që gjetë kohën dhe mundësinë të vijë në studio. Ishte kënaqësi ky bashkëbisedim me ju dhe unë i mirëpres herë të tjera. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund të rrëfimit edhe për sot. Ju falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne. Do të ritakohemi sërish fundjavën tjetër.